E mbeta bërgjë pse është e rëndësishme të shtatzona përdorimi i këtij smoothie, për arsye se gjatë shtatzanisë, sidomos në 3 mujorin e dytë, ka për dispozit me ra niveli i hekurit, zakonisht është anemia, dhe një gotë e tillë, domethënë mjafton me marrë sasi të hekurit sa i duhet. Normal, nëse veç e bën me gjak edhe është hekuri mungesë, patjetër që duhet me marrë suplementet ose ilaçe që i refera mjeko, asnjëherë mos me njanu ato, po kjo si mbështetje kishte qenë ideale. Gjithashtu edhe të fëmijët, edhe të rriturit, më thonë, 1 deri 2 gota. Të ata që për shembull kanë imunitet shumë dopt, ose të persona që kanë për shembull çrregullim kanë sasi shumë të lartë vjamit, mund me marrë 2 herë në ditë, me mëngjes edhe mbrëmje, ndikon me rregullu qëtë hormonin e urisë. Urisë, po. Se nuk e pata qartë me pi esull, a me mbyll ditën? Edhe me pi esull, a me mbyll ditën. 2 gota, okej. Kur dojmë me mbyll ditën, mundemi shtu edhe një banane, për arsye se banania ndikon, ose një gjysmë varet, për arsye se banania ndikon me prodhu melatonin gjatë natës, edhe në këtë rast të bojmë një gjë më të mirë. Këtë pije mundeni recetën me gjetë në rrjetet sociale edhe të familja jonë, edhe të faqet me Lenën, mos harroni Instagram, Facebook, TikTok me Lenën, i shkruani për çdo pyetje që keni, edhe për receta që i përgatit në emision të na, por edhe për planet e ushqimit, për të shtuar pesh, për të humbur pesh, për arsye të ndryshme, sepse nuk do me thonë vetëm të pesha, por edhe të mëlqia, të mëlqia djamosu, që folëm ma herët e çdo gjatë tjetër.